Këshilli I lartë gjyqësor pranon për herë të parë se procesi I vetingut ka shkaktuar kolapsin në drejtësi, që solli edhe mbylljen e 18 gjykatave në vend. Në Komisionin për çështjet ligjore, kryetarja e KLGJ-s, Naureda Lagami, u shpreh se sot në vend mungojnë 184 gjyqtarë, dhe kjo e bën të pamundur funksionimin e institucioneve të drejtësisë sipas kritereve ligjore, ku një gjykatë duhet të ketë të paktën 7 anëtar. E pikërisht shkarkimet dhe largimet e qytetarëve nga reforma në drejtësi kanë imponuar sipas Lagamit hartën e re gjyqësore. Se asnjëri prej nesh nuk e dinte se si kush do ishin efektet e vetingut. Thuaj fillimisht që do ishte 20%, kemi shkuar sot në 50%. Pa jemi 224 gjyqtarë në sistem, nga 408 që duhet kishim. Pra shikimi ligjor që madhësia e një gjykate duhet jetë jo më pak se 7 gjyqtarë. Kjo situatë në sistemin e drejtësisë me shkrirjen e gjykatave në vend është paralajmëruar nga ekspertët ligjor që në nisje të reformës në drejtësi. Në seancën e Komisionit të Ligjeve, deputeti demokrat Erd Bylykbashi tha se ky është problemi atyre që e nisën vetingun, pavarësisht paralajmërimeve se do të dështonte. Ai shtoi se 80% e gjyqtarëve do të largohen dhe se kosto do të bjerë tek qytetarët. Çështja hartës nuk është se keni bërë ndonjë shpikje ose ndonjë reformë, është pasojë drejt për drejt e asaj që e dilim 2015-2016. Pra nuk keni gjyqtarë, është problemi atyre që e nisën këtë histori. Unë do doja të shija këtu ul bashkë me ne ata partnerët tan që duar trokitën dhe sot do të shihja se si do t'i kujtoheshin ç'i kemi thënë ne, që kjo do të dështojë. Kanë ikur 184 dhe tash deri në fund procesit vetingut llogaria është për 80%. Është deklaruar publikisht. Dhe këtë do ta vuajnë qytetarët. Zyrtarisht 62% e prokurorëve dhe gjyqtarëve janë shkarkuar nga vetingu për lidhje me krimin, për fshehje të pasurisë apo për mungesë profesionalizmi. Kjo sjell sot implementimin e hartës së re gjyqësore që lë disa qytete të vendit pa gjykata, çka ka nxitur protesta dhe bojkot katërditor nga avokatët.